Ajde ata që s'janë përfshi, ata që kanë... Po, si do qoftë... Ata në minuta shtesë. Minuta shtesë, pra rezervat. Me numër 2, Lumir Abdigjiku, ekonomist i zoti, djali i ri, lider i ri, edhe unë e quj veganist në ekonomi, i djathtë, prandaj meriton të jetë i zgjedhur. Në 2 është Kujtim Shalla, njeri artikulum mirë, akademik, edhe rrugovisti i hershëm. Numër 5, Lutfi Haziri, politikani maj mirë i Gjilanit, i anamoros në gjysmën e 2 shekullit 20 dhe në gjysmën e 1 shekullit 21. Me numër 8, U Kërgova, babën e tij e kum pas ka gjadost, po jo veç për ata, U ka fillu me u artikulu mirë në politik, është i djathtë, ka taban, ka tradit familjare dhe javlen. Jeta statosën e kum pas shti në listën e parë, për arsye se mboj men një vetmen për këtë grupit parlamentar të grupacionit me VVN, një reagim... Më mbrapa pak. E pa të bo një reagim kundër ndalesës e pagave të arsimtarëve kujna i kujtohen. Dhe më kalon për shtypje. Anton Quni natyrisht me numër 10, hero i gjallë i luftës, i Kosharës, Trim. Abdullah Oti, kryeministri i jam, teknokrat, ekonomist i zoti, dhe njeri i cili e ka negociu një matë mirën marrëveshje të mundshme në Washington me Donald Trump, në dhomën ovale. Hikmete Bajrami për punën e saj palashme në kuvend, për çmontimin sidomos e fakteve ekonomike që krijojnë realitete paralele në Kosovë, Arben Gashin konsistent, edhe për arsye sentimentale me dajnë e tij kum qenë burg një burg shumë i madh që është Selsa, prandaj nuk mund me ikë. Po ashtu Bekim Gashi nga Hajvalia, cilin po ashtu edhe Kojshi edhe shokët mirë. Por dashta me i përmen nëse më lejohet, plus kësaj e publiku ose votuesi që i voton LDK-n duhet ta ketë patjetër parasysh Adelina Thaqin, cilin edhe vjetë e kam pas listë preferumve, artiste, edukatore, një qytetare e devotshme e Prishtinës, e cila meriton një vend, sikur edhe kolegu jonë Bardhyl Hasan Papa, cilit e kum shtin listë masanej, pos këtu s'po figuron, si do qoftë Bardhylit i dëshiroj shumë vota. Faleminderit shumë. Faleminderit Batoshi, me LDK-n e përmbyllëm, apo? Po. AK-ja na ka mbetur. AK-n zanis me ekspertin